Gjithmonë kam pyetur veten nga vijnë emrat e qyteteve Maqedone, a janë me origjinë shqiptare, apo me origjinë helene, apo me origjinë slave, dhe një nga këto qytete të jashtëzakonshme është qyteti Shtip. Nga vjen ky qytet? Si quhet fisi që ka krijuar atë, sepse aty banojnë shqiptar? Teksti që po ju tregon tashi para syve tuaj është teksti marrë nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë tek faqja e tyre e internetit, dhe këtu thuhet që gjuha shqipe nuk rrjedh nga trakishtja. Do me thënë që shqiptarët Maqedonas nuk janë banorët original të Maqedonisë. Ky është i gjithë koncepti. Ndërkohë, një shkencëtar me origjinë hebreje dhe serbe në të njëjtën kohë, që quhet Matzinger, shton se teoria supozuar e prejardhjes së shqiptarëve nga fisi trak i besëve, e mbështetur nga Gustav Weigandi dhe më pas nga Gottfried Schrami, duhet të rrëzohet duke marrë parasysh kriteret e fonetikës historike të gjuhës shqipe. Në një punim më të hershëm, ai deklaroi për gjuhën e besëve se ajo që e vështirëson lidhjen e shqipes me besishten është fakti se trakishtja është e dëshmuar vetëm në mënyrë anësore dhe besishtja në mënyrë të veçantë është plotësisht e panjohur. Dhe përveç kësaj, për gjuhën bese nuk ka fare dëshmi. Shqiptarët nuk do e kuptojnë këtë film në qoftë se nuk do të shikojnë një film tjetër për origjinën e fisit Basanja. Fisi Besi ka të njëjtën origjinë si fisi Besana dhe Basanja. Dhe fisi Basanja ka emërtuar matin e dikurshëm. Pastaj, ky vend që quhet Basanja u pushtua nga Maqedonët rreth shekullit të 4 para erëson, dhe ata i vun emrin Emathia, që do thot Ranishte në maqedonisht. Kjo fjalë është përkthimi i emrit Basanja, që do thot luginë e thellë në helenisht. E kuptoni apo jo? Asnjë toponim në Shqipëri nuk ka origjin nga Shqipja, more. Pra, ky është një toponim helen, ka kuptimin ai luginës për Apollon, dhe fisi Besi nuk është fisi i fjalës Besa, por Besi është shqiptimi në helenisht i es fundore të dialektit të Atikës. Kjo ishte Bese, por më vonë u shqiptua Besi. Pra nuk është fjalë shqipe Besi. Është fjalë helene, ka kuptimin lugin, ose është fjalë tabu për emrin e Apollos, sepse Apollo shëronte malarien dhe aty ku kishte lumenj, kështu vije emri. Thermos, do më thënë i nxehtë, zjarmi, ose lugin, ishte tabu për Apollon që shëron së mundin e malarjes, ethet e malarjes, zjarmin e malarjes. Pra besi nuk është besa, thjesht për t'u sqaruar se çfarë bëhet fjalë të cilën as Matzingeri nuk e di, dhe as ky shqiptari shquar që do t'ja mësojmë emrin pas pak kohë nuk e di, nuk e ka idenë që besi nuk është fis shqiptar, është fis helen, me emrin Lugin. Dhe akademiku shqiptar vazhdon, dhe përveç kësaj, për gjuhën bese nuk ka fare dëshmi. Çfarë përmban një deklarat të gabuar pasi autor të ndryshëm përmendin ekzistencën e dy fitonimeve, bese, si që janë dinupula, me variantin sinupula, që ka kuptimin thënukël në Shqip. Po ashtu asa, thundër mushk, të dyja me një etimologji të tejdukshme. Tani 90% e shqiptarëve, mos themin 100%, nuk e ka idenç do thot dinupula dhe sinupula. Janë që të dyja fjalë të përbëra helene, sepse vetëm në helenisht d-ja nistore nga një shqiptar dhe s. Është një dialekt helen, gjithashtu. Nuk është as fjalë slave, nuk është as fjalë shqipe, janë fjalë të përbëra helene. Pra, si që shikoni, thënukël, që është dinupula, dhe sinupula, fjalë të përbëra, helene, nuk kanë kuptim në Shqip. Çfarë thot ky indrituri,
Më kujtova se vetëm e qirem Çabej ishte kryetari i torolakve. Po paska më idiot se Çabej. Pastaj akademiku shqiptar vazhdon. Mënjanimi Macingerit është më i rënd kur marrim parasysh se fitonimi Dinupula, i cili vjen nga gjuha indoeuropiane kuon abolo, kuon i thon qenit dhe abolo i thon mollos. Pra, nuk ka lidhje fare me Shqipen, sepse abolo nuk ekziston në Shqip. Fjala moll nuk lidhet fare me fjalën abolo në Shqip. Edhe fjala qen e Shqipes është huazim nga latinishtja. Pra, kjo lloj bime nuk ekziston në gjuhën shqipe. Dhe akademiku thotë se kjo fjalë paraqet dy ndryshime fonetike karakteristike për Shqipen. Ndryshimi i bashkëngëllorës palatale k përmes një afrikateje c, e cila është shënuar nga gjuha e besëve në mënyrë alternuese si d ose s, dhe e zhvillimin e b-s ndërzanore në p, çka afron fitonimin Dinupula edhe me toponimin shtip, ashtibos. Pra ky akademiku shqiptar nuk e ka idenë që vetëm në greqishtën e lashtë, në dialektet helene që kanë qenë 12, ndërmjet tyre ekziston kjo formë dialektore, t janistore bëhet s. D janistore bëhet s, vetëm në helenisht. Është gjetur dhe një gjuhë tjetër iraniane, efisit saka, në azi, që ka këtë ndryshim fonetik, por jo gjuha shqipe, asnjëherë. Dhe fjala astibos është fjalë helene. Ka kuptimin tokë pa shkelur dhe nuk lidhet fare me moll qeni. Sinupula. Janë dy fjalë komplet të ndryshme. Dinupula, sinupula, fjalë të përbëra, kanë kuptimin moll qeni. Janë fjalë të përbëra helene. Astibos është gjithashtu fjalë helene e përbërë nga a, që do thot jo, pjesë mohore, dhe stibos i thon rrugës së shtruar. Pra astibos do thot rrugë e pashkelur, rrugë e virgjër. Ky është kuptimi fjalës astibos në helenisht. Dhe sot kam mësuar emrin e këtij gjeniu në fjalë, quhet Gens Lafe. Dhe ai thot: ndërsa forma e emrit të sotëm të qytetit Shtip në Maqedoninë e Veriut, nga oikonimi i lashtë Astibos, me sa duket mund të shpjegohet vetëm përmes rregullave të fonetikës historike të Shqipes, ndër gjuhët e njohura sot, ndërimi i stës në sh, aferez e zanores nistore, dhe shurdhimi i fundores b, basrënjës së mbaresës os, që është mbares helene, në kohë të hershme. Gjithsesi, këto ndryrime fonetike kanë vepruar përgjatë një periudhe të gjatë, duke prekur që nga elementet e trashëguara indo-europiane të Shqipes deri në latinizmat e vona. Besoj se keni kuptuar që kemi të bëjmë me dy kampe kundërshtare idiotësh. Një kamp kundërshtar psikopatësh, me në krye Macingerin, thonë që gjuha shqipe nuk është gjuhë trake, sepse duket që nuk është, gjuha trake në këtë rast përdor rregulla fonetike të helenishtes. Pra, trakët janë një dialekt i lashtë helen, që grekët nuk e dinin, tani doli, nga filmi im. Ndërsa astibos është fjalë e pastër helene, ka kuptimin rrugë e pashtruar, rrugë e parahur, rrugë e virgjër. Tani, të dy kampet luftojnë kot. Kampi shqiptar thot që fjalët helene kanë marë mënyrën e shqiptimit të Shqipes, prandaj ne do të jemi autokton. Është një lloj sikur sklevri që kanë punuar në plantacionet e pambukut dhe të kallamave të sheqerit në Shtetet e Bashkuara thonë që toponimet angleze dhe indiane para tyre kanë një shqiptim të lehtë afrikan, prandaj ne jemi autokton. Është e njëjta logjik e sklevërve. Shqiptarët kanë punuar në minierat e helenëve,
kanë ndërtuar amfiteatrot Helene, kanë mbajtur në kuriz gurët të mëdhenj, daltë dhe çekan, dhe kanë gdhendur emra Helene, por kur emra shqiptar, kur? Sepse ishin analfabet, nuk dinin se çfarë gdhendin. Ju dukeshin si milingona, si merimanga, more ju dukeshin, ju a themun me sinqeritet të plot. Madje, grekët ju kanë thënë, nuk janë shkronja, janë zota. Punoni me daltë për zotat, more. Mirë, do punojmë. Mirë, në regull, pa shikoj pa këtë gërmën si duket, si një o. O, në regull, o, o, po kjo qenë ka pe. Wow, që është kjo pe? Ta bëj dhe këtë pën për ty, i dashur, sklavo pronar, Helen. Pra, kjo ka qenë jeta shqiptarve. Ne kemi bërë punët e rënda për Helenët. Ju kemi larë këmbët, ju kemi fshirë buzët. Ju kemi gatuar peshkun, ju kemi fërguar pulat, nuk e di sa që kemi bërë, por kemi bërë goxha punë, punën e sklavit. Por emra qytetesh ne nuk kemi vënë, more, se nuk vë sklavi emra qytetesh. Ka vëndo një sklav emra qytetesh në Romë? Jo, pra kur nuk ka vënë. Madje dhe emrat e amfiteatrove nuk i vinin dot sklevrit. Vdisnin aty dhe nuk i vinin dot emrin amfiteatrit sklevrit, more. Pra, shpret nga një shoqëri e sklavëruar. Që emra kemi vënë ne, more? Tani, si që shikoni dhe në monitor, inteligjenca kompjuterike ka arritur ta gjej origjinën e qytetit Shtip, që në fakt ishte Astibos. Kjo gjendet në gjuhën sanskrite me kuptimin tuf e dendur, gjendet në helenisht me kuptimin vend i dendur, mas e dendur, gjendet në gjuhën armene me kuptimin i shpesht i dendur, ka dhe kuptimin fuqi, forcë, ka dhe kuptimin shtyp me forcë, dhe varianti Helen, Stibo, është pikërisht origjina e fjalës e qytetit Astibos, do më thënë i pashtypur, i parahur. Në helenisht ka dhe kuptimin e diçka e kompakte, të dendur, të shtypur. Stibos ka kuptimin e shtegu të rahur. Pra, kjo fjalë gjendet edhe në gjuhët slave, ka kuptimin e kërcellit, ka kuptimin e një shtylle të fortë, ka dhe kuptimin e organit maskullor i cili tek sklavët, ose më falni, tek sklavët, organi maskullor që nga një shtyllë. Madje në gjuhën e Latvijas, pas ka dhe kuptimin... Dru. Nuk kam guxim të lexoj më shumë. Kjo fjalë gjendet në latinisht edhe me kuptimin e shtyllës gjithashtu. Ka ardhur nga gjuhë slave me kuptim. Kjo fjalë gjendet në gjuhë gjermanike, në anglisht e në vjetër. Por kuptimin e shtyllës e ka marrë tek gjuhët slave, me kuptimin është për dru. Të paktën në greqisht ka kuptimin toke rahur, toke fjetër. Si që shikoni, fjala e qytetit Astibos, ose shtyp në Shqip, nuk ka lidhje me fjalën shtyp. Ka kuptimin me helenishten tok e parahur.
shteg i parahur. Autori i këtij fjalori, me origjinë shqiptare, nuk e di që në gjuhët gjermanike, një lloj si në shqip, steja nistore është bërë shte. Dhe ky mund përdoret si argument që ndoshta ne jemi autokton. Por jo që kjo është vetëm në gjuhën shqipe, nuk është e vërtetë. Pra ka ndodhur në gjuhët gjermanike dhe në gjuhën shqipe ky zhvillim fonetik. Por kjo është pra fjalë helene. Çfarë po provon ti tani, që ke larë këmbët e helenëve gjatë gjithë kohës? Këtë po tregon. Që ke mbajtur në kuriz ato gurët për të ndërtuar amfiteatrin? Këtë po tregon, sepse emra qytetesh ti nuk ke në shqip. Pra, në qoftë se vërtetohet që ilirët kanë qenë aty, por spektator në qytetin e tyre, kjo është gjëja më e tmerrshme që ka ndodhur në botë. Ti je spektator për 2000 vjet në amfiteatrin që e ke ndërtuar ti dhe të mos vësh emrin tënd aty. A ka gjë më të tmerrshme? Më mirë ti jesh i ardhur, siç janë të ardhur turqit në Azin e Vogël, dhe ata nuk përpiqen të sqarojnë origjinën e fjalëve helene, por i kanë ndërruar të gjitha, kanë bërë turke. Çdo lloj toponimi helen e kanë kthyer në turqisht. E pra këtë mund bëjmë dhe neve sot, të mblidhen gjithë shqiptarët, të heqin komplet Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, Maqedonisë, Kosovës, Malit Zi, nuk bëjnë, nuk din, po shpjegojnë fjalë helene me ndryshime fonetike të shqipes. Pra ti heqim të gjithë toponimet helene, të vëmë toponime shqiptare me origjinë nga Shqipja e sotme. Ta fillojmë historinë nga e para. Ky është propozimi im. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor. Slavët e bën dru komplet këtë fjalë. Ti ikim ta mbarojmë këtë film sa më parë, se po të merrohemi.